Shëtitorja të Olandja për gjatë vijës bregdetare është vetëmja në qytet. E cilësuar si një ilinse, tashmë kjo apsir është vënë në shënjestër të ndërtimeve shumë kache. Në hyrje të saj, është rrethuar një sipërfaqe ku pritet të nisin punimet për ndërtimin e një hoteli 15 katësh që me gjas nuk do tjeti vetëmi në këtë zonë. Urbanisti Artan Kacani për Adrianet shprehet se kjo është një hapësirë publike e cila i përket të gjithë qytetarëve dursak, por që së fundmi po kërcënohet nga një seri investimesh që po e tjetërsojnë qëllimin e shëtitores duke shndruar atë dal nga dal në një lagje të pasurish. Shëtitoria ta Ulandja ka një seri nevojash të ndryshme, duke filluar nga nevoja e përputhjes të flukseve të qytetarëve. Flasim për një shëtitore cila lidhet kryesisht me kohën e lirë, lidhet me arrektimin, por së fundmi kjo lloj hapësire është duke kërcënuar nga një seri investimesh, nga një seri investimesh të cilat janë duke adresuar qëllimin e shëtitores drejt një qëllimi lagjeje. Shumë rrugica të ndryshme të shëtitores si janë duke u kthyer drejt bloqeve urbane, të cilat deri më dje nuk kishin bloqe urbane. Shumë pallate të ndryshme janë duke u ndërtuar përgjatë shëtitores dhe shëtitoria Volga është duke u kthyer në një masive lagje të pasurish. Këto të pasur janë duke u lokalizuar kryesisht në qendrën numër 1, bëhet fjalë për flukse makinash, bëhet fjalë për flukse njerëzish, të cilët janë duke përvetësuar këtë hapësirë. Kjo është një hapësirë e gjithë qytetit Durrësit. Në nëntor të 2020-s përfundoi rikualifikimi i shëtitores ta Ulandja, një investim madhor që kapi vlerën e rreth 2.8 milion eurove, por që për specialistin dursak ka gjeneruar problematika. Një terreni pa përshtatshëm për ndërtime për disa arsye që nisin me praninë e derave të huaj dhe që sjellin edhe dëmtimin e ekosistemit. Po flasim për një shëtitore e cila nuk i përgjigjet në dizajnin e rrugëve pikërisht flukseve qytetarëve. Aty ku deri më dje ka qenë hyrja kryesore e Volgës, sot është prishur dhe rruga na shoqëron drejt një hapësire parcela bosh e cila nesër do të ndërtohet. Njëkohësisht kemi një rotond qorre e cila kjo rotond qorre pret ndërtimin e një seri mbase hapësirave të cilat nuk janë të lidhura me sistemin e shëtitores. Pra kemi bëjmë me ishuj të glaboruar të shëtitores, ishujt glaboruar të cilët janë marrë shëtitores dhe janë adresuar drejt hapësirave periferike për të lidhur me pallate dhe me format ndryshme. Kjo është një problemet kryesore dhe problemi tjetër që lidhet kryesisht me shëtitoren është kemi bërë me një hapësirë, me një dhe, i cili është dhe i huaj. Trenat Dekovil të viteve 10-20 do të marrin materiale dhe nga kodra e Durrësit, por njëkohësisht edhe nga Roja e Detit dhe do i sjellin këtu për të krijuar atë që ishte shëtitorja e Durrësit. Shëtitorja e Durrësit do të krijohet në vitet 10-20 me Princin Vid, i cili do të kalonte këto brigje këtu me kalin edhe me qenin e tij së bashku. Fotografitë shumëta do të na tregojnë të kësaj hapësire dhe kanalet e sotshme ishin vendet ku ajo periudhë, pra Princi Vit, por njëkohësisht edhe pjesa e Austro-Hungareze pretendoshin që thashin këtë lloj toke. Më vonë ku italianët do të vinë, do të përdorin pikërisht parcelat, skalinat, drasat, cilat ndashin nga një blok rreu, një blok tjetër, do të përdorin për të bërë kanalet e ujit që do të shkarkohen më pas në det. Kjo trashëgimi urbane është një trashëgimi e cila vazhdimisht sot na vjen, por na vjen me një densitet dhe me një formë shumë herë më të madhe, duke mbartur në vetvete njëkohësisht edhe shumë llumja urban. Llumja urban, po flasim për ujë atë zi, të cilët shkarkohen nga pallate jo formal, nga pallate të cilët në një mënyrë apo tjetër akoma nuk janë koaliduar nga bashkia, por që vazhdojnë akoma shkarkojnë në përputhjet publike të qytetit Durrësit. Kjo është e pa rregullt, është një situatë pa rregull njëkohësisht edhe për faunën, për florën të cilën ne dëshirojmë si qytetin ton, kemi të bëjmë me një sasi të shtuar të metaleve të rënda, kjo ka një peshë shumë të madhe tek peshqit, duke i shkatruar peshqit e vegjël, njëkohësisht peshkun ekonomik për popullsinë lokale të qytetarëve të Durrësit, por njëkohësisht pra ai që goditë është peshku vogël dhe peshku madh gjithmonë edhe më tepër do të largohet. Do të shkatrohet njëkohësisht sistemi i dheut, i rrojës, duke hedhur gjithmonë edhe më tepër dhe të huaj nga pallatet dhe njëkohësisht nga gërmimet e velierës, cilët janë bërë para 5-6 viteve, kanë mbushur një pjesë shëtitores, këtu që shohim nga pamje, është mbushur nga dhera të huaj dhe këto dhera janë hedhur edhe në basenin, edhe në formën e rrojës së detit. Kjo gjë ka prishur ekosistemin, ka prishur aftësinë e detit vetë për të rigjeneruar nga metalet të rënda. Pra, problemet e Volgës që kanë gjeneruar janë, nëse mund t'i përmbledh dhe një herë tjetër janë, së pari është mbingopja e flukseve, mbingopja urbane, densitetit urban, mbingopja e shkarkimeve të ujit dhe njëkohësisht adresimi keq i flukseve të lëvizjes. Për këtë problematikave, ndërtimet për gjatë vijës bregdetare në lagje numër 1 të qytetit, duket se nuk do të ndalen.
Ndërsa të njëjtin fat, si të shëtitorës Tarlantja, do ta ketë edhe zona e plazhit, ku kryeministri Edi Rama paralajmëroi ndërtimin e një lungomareje, ku nuk do të mungojë edhe një shqiponj në det.